Fatkeqësia, siç e shikoni, është që jo vetëm kryeministri nuk duket më në sallën e parlamentit. Fatkeqësi e madhe. Por po e marrim të mirë qenë që një pjesë e popullsisë e vogël e mbështet në aspiratat e tij patriarkaliste që të jetë patriarku i Evropës, e cila është thënë edhe drejt fluturimeve të shpeshta. Këtë edhe mund ta kuptoj. Po që zëvendës kryeministria e sa po e mruar që duhet kishte edhe atë zellin për të përfaqësuar qeverinë këtu. Ajo që bëri hapjen, prezantimin e këtij akti normativ nuk gjendet. Si tha, foli për mbështetjen financiare që vendet e Europës japin sot në këtë momente të vështira për gjithë qytetarët, si për sa i përket energjisë elektrike, a ashtu edhe për sa i përket karburanteve. Dhe për asnjë moment nuk ndodhet në sallë. Në këtë moment të vështirë për gjithë popullin shqiptar, nuk e di, duhet ketë një çokoladë për shpërdarë në formë licencët fotovoltaike. Por letë kthehemi tek karburantet. Flitet shumë për karburantet, unë do doja që të shpjegoja 2-3 koncepte që të gjithë të kuptonin, gjithë qytetarët. Sot ka 4 operator, ose po të themi ne, 4 entitete që ndikojnë tek çmimi naftës. Janë grosistët e mëdhenjë, ndërkombëtarë. Janë grosistët shqiptarë, shitësit me pakicë, dhe institucionet shtetërore. Në institucionet shtetërore, 5 janë ato që vendosin, aplikojnë taksa. 5 të tjera janë ato që kontrollojnë. Çfarë ndodh? Ndodh që çmimet në Shqipëri janë çmimet më të larta në Ballkan. Dikush argumenton faktin që ne, apo jo vetëm kryeministri, ministra energjetikës, zëvendës kryeministra, por edhe kolekt, thonë që ne kemi taksen e qarkullimit. Pa dushim që ne kemi taksen e qarkullimit. Do të rikthehem në një moment, por për efekt që për ta bërë sa më të qartë, më të kuptueshme, unë po marr çmimet e një date të caktuar në rajonin ton. Shqipëria me datën 6 shtator 2022. Produkti është nafta, kam bërë konvalidimin në dolar. Shqipëria, nafta është 2.1 dolar, në Serbi 1.7, në Maltezi 1.5, në Macedoninë e Veriut 1.6, në Bosnjë e Hercegovinë 1.6, në Kosovë 1.8. Të gjithë këto vende nuk kanë rafineri, të dashur koleg. Asnjëri s'ka rafineri. Të gjithë e blejnë në të njëjtin vend. Naftën dhe benzinën, produktin e përpunuar e blejnë në të njëjtin vend që gjithë, në të njëjtet grosist ndërkombëtar. Si ka mundësi që ky çmim është në Maqedoni 55 lek apo 550 lek më i lirë se në Shqipëri, në Kosovë 43 lek dhe në Maltëzi 30 lek. Të nderuar koleg, pyetni veten. Edhe sikur të hiqet ajo taksë që kryeministri e përdor si justifikim për rritjen e çmimeve, sikur të hiqet 27 lekësh i taksës së qarkullimit, përsëri ne kemi çmimin më të lartë në Ballkan.